Turizmi malor dhe investimet për ringjalljen e tij vijojnë të mbeten prioriteti i qeverisë, e cila ka ndërmarrë politika nxitse për mbështetjen e këtyre investimeve. Një prej tyre është edhe paketa e maleve, e cila siguron mbështetje për investimet në këto zona, duke synuar inkurarimin e banorëve vendase për të investuar në pronat e tyre. Kreshnik Nikoçi, së bashku me vëllain e tij Ermalin, vendosën të linin emigrimin dhe të ktheheshin në fshatin e lindjes në Veliç të Tropojës, ku investuan në Kodër, një bujtin që është kthyer në vate mikpritëse të qindra turistëve nga e gjithë bota. Unë Kreshnik Nikoçi, pas 5 viteve emigrim, vendosa të rikthehem në lindje në Tropojë së bashku me vllain tim, ku hapëm dhe bujtinën tonë Chestnut Hill. Në rritjen e turistave, përfitojnë çdo vit më shumë se sa jashtë vendit. I bëj thirrje çdo njeriu të rikthehet në vendin e tij, aty ku ka zemër, aty ku ka mundësi. Shqipëria ofron mundësi të pafundme për atë që ka vullnet dhe dëshirë për punë. Paketa e maleve, krahas zhvillimit të qëndrueshëm të ekonomisë rurale, do të ketë ndikim në promovimin e produkteve Made in Albania, si edhe do të sjellë zgjerim të hartës turistike në qarkun e Kukësit.